Nos falë për të shkimet e bukura dhe kemi Ramadan Rekën këto që gjithmonë. Përshëndetje Ramadan Reka. Ramadan? Po, Mirë se erdhi nderuar Ramadan. mirë mbrëma, përshëndetje për ty, për stafin drejtues të Radio Yjet që gjithmonë Radio Yjet shkëlqejnë na ndriçojnë në për çdo shtëpi shqiptarit, në për rrezullin toksor ku ka shqiptar, sepse Radio Yjet gjithmonë kam thënë është një radio e cila bën bashkimin kombëtar me fjalë të mira, me dashuri, me respekt që e tregon ndaj njerëzve si është i madhi goni që çdo kujt mundohet t'i ndihmon deri në maksimum, po pa e harruar edhe DJ Bonushën, DJ Kushtrimin, DJ Trilonin, gjithë dëgjues të mrekullueshëm që cicirojnë në mikrofonin e Radio Yjet, sepse Radio Yjet është radio shqiptare ku flitet shqip në Kopenhagen të Danimarkës dhe në valët toksore ne punojmë edhe ndriçojmë edhe ashtu edhe në për ajër, se kudo që ka shqiptar në tokë edhe në ajër i bashkojmë shqiptarët. Faleminderit Ramadan dhoni mbështetna, përshëndetjeve tua dhe them mirë se ke ardhur nderuar. Si ka kalu dita sot Ramadan Reka? Po, mirë, faleminderit, mirë e kemi kaluar kështu, në dhe më thonë në kom pak si vrant, ka pas pak frina edhe të shijem diqyshe dhe si asë në të shishia zbor, po jo, nuk o konë qatë fështot kështu që mirë kemi kaluar, po kënaqësinë edhe lumturinë më të madhe e gjajmë kur vjen koha e emisionit për me hinë emision, se minze prit me ardh kjo kohë edhe me hinje, mirë po sonte u bona hajduk edhe e vjedha telefonin thash mos e sugoni ti folion e vllase, ai s'po mlas me fol aty në bathash bërë me t'ja vijoj që si jam në telefonin. Shumë respekt për kërkoj falje për dëgjuesve dhe për Ajo goni shabane dhe DJ Bonushës se kam pas misafirë dhe kanë qenë fëmijë shumë, kështu që nuk mujsha mu kyç në emision, kështu që kërkoj falje pak për vonesë, po prap ndezëve sem të orët e vonesës. Puna kryesore është inshallah keni kalu mirë me musafirët, aja ka rëndësi, musafirët më kanë të kënaqur, ndam sepse kur vjen musafiri, domethënë thot një fjalë popullore të nën Kaçanik aty për tjerë se di, por në Kaçanik thot që kur vjen musafiri gëzon në otranat e shtëpisë. E na do të më kanë të hapur të kënaqur kur vjen musafiri. Po, se di se unë jam të djallë edhe këta, me fjalë vinë motrat vëllëznit, kështu që nuk e din që unë punoj në këtë radio dhe më vike shumë të sarë dhe zhurma, kështu që kërkoj ndjes të gjithëve. Punë kryesore është që keni kalu mirë, shnetën e keni, se kur e keni shnetën edhe pse hin me vonesë, ti prap mund mizon ato minuta, se ke hin ma vonë e shfrytëzon pak ma vonë që në emisionin, na prap 20 minutat, po kryesorja musafir do të mundat kënaqur, mos më thon shkoto me s'na boni sape, se musafir shumë shpejt prekën. Ja, po, sidomos këto thjashtit preken shpejt. Me çfarë po na vjen Ramadan Reka sonte? Po me çka keni qef me ju arë sonte? Si gjithmonë ti, këngëtar, humorist, poet, çfarë të vije ty ma lehtë, ma mirë për dëgjuesit? Shkojmë atëherë me një poezia. Shkojmë. Mikrofoni për ty nderuar. Të prita e nuk erdhe. E shpirti deri kur do të vajton. Kosova ime dashur. Të prita një ditë edhe ti do të bëhesh nuse me bajrak. E toka e skuqur me gjak. Kur ne do të mbushemi me mend, a thua pak? Sa shumë jemi rallu, kret luftrën e kem harru. Jem bon zotni e mretat fort, nuk dojnë as pak për me një, kem harrue luftën në shokët e mi. Sot njerëzit janë bërë shumë krenar. Dallavera rejna plot. Ta mbush mendjen, thot ty, pa le farlonin luft ka në konke. Del para ti e thot ofri, thot jam konë në që kë, kurse zonin që ja kanë di, a i pari ka i kë shokët e mi. Pse mëre shok po gënjeni? Pse kështo po në mashtroni? Njerëz luftar po i harroni, e vjetën me rejna luftar e çmoni. Pse? Të prita e nuk erdhe. Kur Kosova lypte njerëz për të luftuar, unë të prita e ti e larguar. Unë boshte treni o shokët e mi, hypshin njerëz e o për mi. Nuk i zon ke treni ata të ik, së dalin të rejt gjëkse të bërtit.
Dalin të rejt gjiksin e të fri, thot jam kon komandant në që ke. Pasha zotin është të rejt të të mashtruhe, se si dia zvejnat ka kanë luftue. Me bo me vet, ka ke shku, a i nalët kryet e kru. E kru në kryet haj me det, së në kalzën që kon Stankovesa i rëndës. Se s'muna i me kalzu, se me thonë Stankovesa më kom shku, i thënë gjinje jë mërë s'pe luftu. Haj me det. Sa shumë rejna dalin për shdo dit. Edhe sot e nita një rejna të, ku njoni tha, jam konë që ke. Unë u nalla të shique. Kish harru që në Stankovas ka nejt me muë. Unë e mirë i bona pytja ti, thash sa shkije i ke vrati. Haj zumë me më fri, tha kush unë ka dhalë për para se kum shue, me njerë në toke kum praptue. Unë e zumë në më zgardhin, a i hapi sytë 4 i boni aty. Qka po kesh ma boni ti? Tha sho më shok më rezotni, atë kujtot në Stankovas kur kemi hin. Tha shkësh me të italian buk me marë, e ma bëshe mos ma zinë rejnin ka dalë. Më shtynshe prej rejnit, më largëshe muë, para mije, shkëshe bukën me provue. E tash po më rejnë, në sytë i mu, po më thua unë e kum luftu. Më një më shok, kështu mos veproni. Se rejna gjithmonë kanë thonë, i ka kom të shkurta. E tota i hadar të buta. Prandaj, nga zemre e tham këtë poezi, bënë dashur o njerëz të mi. Luftëtarin, lartë të ngritni, me zemër e shpirt të adhuroni, luftëtarit të ndimoni, e mos u ban rënasak me mashtruhe, ne i mund të luftëtarit ti një pension me fitue, se sot pensionin thot e ki, por emrin luftëtar kursën e banti. Kaq. Të lumë gjue Ramadan e ka si gjithmonë, me këto poezi, me këto këngë, me këto humore tua dhe gjithmonë ke respekt nga unë shpresa Safi nga Safi Radio Jetë Danimark. Respekt Ramadan. Shumë faleminderit, respekt edhe nga ona imi për gjithë stafin drejtues, siç janë të mrekullueshëm edhe kështu gjithmonë e lut Zotin se më mas se Zoti s'ka, gjithmonë tham o Zot, njerëzve të mirë jep javë ata që e meritojnë, sikur që është goni, që mundohet çdo herë, çdo njeriu ja zgjat dorën i ndihmon. Edhe motra bonushe që domethënë i ka dhembjet, smundjet e veta, edhe prap mundohet çdo kujt jep ata që e meriton, mundohet në atë ditë shkret as pushon, mirë po na do gjithmonë të jemi mirë njës, ta njohim mirësinë, ta dojmë njëri tjetrin, ta aprojmë njëri tjetrin, ta përçapojmë, sepse let është më bën njëri keq, po për më bën mirë gjithmonë kam thonë do të më punu 60 vjet o dikush prej xhelozie, thot Ramadanin nuk ban. A për më boj keq, Ramadanit si vin 60 vjet, po veç 20 sekonda, që aty me dal me shadikan, rajna, o gjinja thënë, po kjo 5 ser del shad, ser del rajt, ser, dhe me thonë 20 sekonda, bansh i keq, 60 vjet, së në bansh i mirë. Po Ramadan, gjithmonë i e pranë Radio Jetë Danimark, dhe kështu që të them, që ndëgjim kanë shumë pranë neve, Ramadan e. Shumë faleminderit, e më bëni Allah se pak e zgjata. Jo, s'ka gale, gjithmonë një këto mi pritë në telefonata tua. Faleminderit, Zoti ju bekoft. Gjithashtu. Të dashën dëgjues ishim me